Horoscópio Mulher, cor de 2017. Tashi. Moi korik do të njës me pak anajsi të qërshorit dhe me konfuzionin e muajve të fundit. Pisa më e madhe të lindurve në shenjën e dashit do të ndjen të nervozuar dhe të zemëruar për arsye që lidhen me fushën profesionale. Jeni lodhur nga ndryshimet e herpashershme. Nëse keni quar në djallë një projekt të çmuar muajin e kaluar për shkak të një fjale të pamenduar, tani do ta keni të vështirë të keni gjëra në brapa. Shumë gjëra do të ndryshojnë pas muajit gusht. Studentët do t'ja ndalin banë vetëm nëse janë të përgatitur më së miri. Do të jeni aq të tensionuar dhe nervoz gjatë fundjavave, sa do t'a keni të vështirë të ruani qetësi. Një telefonat e papritur do t'ju bëjë edhe më konfuz, sepse bëhet fjalë për një problem që kërkon një zgjidhje të shpejtë. Nuk është momenti i duhur të rrezikoni shumë në marrëdhëniet tuaja, të flisni pa u menduar, sidomos ata që janë prekohësh në një marrëdhënie në krizë. Ata që kanë histori paralele duhet të marrin një vendim përfundimtar. Çiftet që duan të ligjërojnë marrëdhënien e tyre, bëjnë mirë të presin tetorin, sepse është periudha më e përshtatshme. Muaji korrik do të ketë shumë angazhime dhe do të jetë i lodhshëm. Do të mërziteni për çështje financiare dhe ligjore, për një debat me shefin apo me avokatin tuaj. Përpishuni që këto probleme të mos i çoni edhe në familje. Sidomos në datat 8 dhe 15. Ngritja e pakontrolluar e zërit mund të ketë pasoja. Demi. Ndryshimet e vogla apo të mëdha në aspektin profesional kanë përfshirë të gjitha ata që për shumë kohë bën një jetë monotone. Keni vendosur të ndryshoni strategji. Të gjithë të lindurit e kësaj shenje ndjehen disi në ankth për ato që i pret. Formë herazi janë të kujdesshëm dhe shumë produktiv. Financat nuk do të jenë pika juaj e fortë gjatë korrikut. Bëjeni më me kujdes llogarit. Nëse më parë keni pasur një bashkëpunëtor të shenjës së ujorit apo bricjapit dhe jeni zënë me të, tani do të pendoheni për çka keni bërë. Ditët më të favorshme për takimet e punës do të jenë datat 27 dhe 28. Dashuria vazhdon të jetë protagonistja në jetën tuaj. Do të merrni një vendim të rëndësishëm që ka të bëjë me ndjenjat. Janë me fat çiftet që sapo janë martuar apo ata që do të martohen këtë muaj. Edhe ata që janë të divorcuar nuk duhet të tregohen pesimist, sepse një fazë e re po fillon. Bëni mirë të shmangni debatet në shtëpi, sidomos nëse kanë të bëjnë me çështje ekonomike. Kujdesi s'është asnjëherë i tepërt, sidomos në datat 11, 17, 18. Mbrohuni nga të lindurit në shenjën e luandit, sepse jeni aq agresiv ndaj tyre, sa nuk do t'i falni dot qoftë edhe për një gabim që sharrat. Shqetësim më të lehta shëndetësore në datën 23, ndërsa pjesa tjetër e muajit do të shkojë fjollë. Bëni mirë që muaj ngusht të planifikoni si muaj pushimesh. Bani në kontrol shpenzimet. Binjakët. Ka ardhur momenti të përvishni mëngët dhe të nisni shumë gjëra nga e para. Nëse keni një kontratë pune që është drejt përfundimit, do të rinovoni, madje me disa klauzola në favorin tuaj. Pas datës 20, Marsi do të hyjë në shenjën tuaj duke ju ofruar mundësi më të mira. Ata që duan të shpërngulen në një qytet tjetër apo të ndërrojnë vendin e punës, do të marrin një lajm të mirë në datën 24. Të gjitha projektet që keni nisur në fund të vitit të kaluar, tani do të japin frytet e tyre. Ka ardhur momenti të përshëndroheni vetëm tek objektivat e rëndësishëm dhe pa harxhuar energjitë tuaja për projekte të pavlera. Ndërsa ata që kanë aktivitete private dhe i kanë përballë krizës financiare të vitit të kaluar, tani më e kanë kaluar periudhën më të vështirë. Mos bini në dashuri me njerëz që janë shumë larg jush, jo vetëm për nga distanca, por edhe nga karakteri juaj. Shumë shpesh jeni vet ju që kërkoni personat e gabuar dhe pas ndarjes pensoni gjithmonë fatin e keq. E diela e datës 19 do të jetë dita më e mirë e muajit, e cila do të karakterizohet me një pasion i madh. Keni nevojë për një person me karakter të fortë në krah. Kjo është një periudhë e shkëlqyer për të folur me një specialist për të zgjidhur problemet e rëndësishëm. Nuk duhet të ngarësuar ankthi, nervozizmi dhe stresi. Një pushim i shkurtër do t'ju bënte të mirë. Gaforia. Gjatë muajit korrik do të kuptoni gjithçka që nuk shkon. Problemet do të jenë më të mëdha mes bashkëpunëtorëve apo ortakëve.
Por shumë për jush, stina e verës do të shndërrohet në një trampolin të mirë për të kapërcyer të gjitha problemet që pasojnë në vjeshtë. Studentët nuk janë të kënaqur me rezultatet që kanë arritur, por i pret një surprizë: gjetja një pune më një herë pas ndarjes të shkollës. Ata nga ju që kanë një pozicion drejtues, bën mirë të ruhen nga fikat pas shpine, vetëm se tani ditë të mbrohen më mirë. Çiftet që kanë marrëdhënie të konsoliduar, tani do të mendojnë për martesën apo për një fëmijë. Në fakt, problemet kanë qenë të shumta për të dashuruarit gjatë periudhës janar deri në maj, dhe çiftet që janë ndarë s'kan qenë të pak. Njohjet e reja janë shumë premtuese. Dashurin duhet të dish edhe ta kërkosh. Forma juaj fizike është në përmirësim e sipër. Përqafoni përvoja të reja, por dhe reflektoni për të ardhmen. Duhet të bëni kujdes ata që kanë pasur së fundmi probleme shëndetësore, sepse jo gjithçka ka kaluar, sidomos në datat 15 dhe 22. Luani, kjo është një periudhë e përshtatshme për të investuar më shumë në idetë tuaja apo për të ndërmarrë nisma të reja, sepse Korriku është muaj i strategjive për të lindurit në këtë shenjë. Merkuri do të hyjë në shenjën tuaj në datën 6 dhe do të bashkëveprojë me Saturnin, Jupiterin dhe Uranin deri në datën 25. Të gjitha ata që janë në kërkim të një pune të re, mund të të hasin pengesa. Jeni shumë të vendosur dhe këmbëngulës, por bëni kujdes se mund të shkeni dikujt në kallo. Shmangni debatet me shefat apo me bashkëpunëtorët e ngushtë. Zgjedhjet që të bëni në fushën profesionale janë të rëndësishme, por mos harroni dhe ndjenjat. Mos harroni se ky është viti i çifteve, i bashkimit ligjor për shumë marrëdhënie që kanë nisur prej kohësh. Njohjet e reja këtë muaj do të jenë shumë të rëndësishme, por mos u mbështesni vetëm tek lidhjet që ju favorizojnë shumë. Mos kërkoni dashurinë në distancë. Dashuria për ju është një sfidë dhe ju pëlqen ta përjetoni si të tillë. Datat 15 dhe 16 do të jenë të mbushura me pasion. Në një klim kaq pozitive, ju do të zgjidhni të gjitha problemet. Pushimet i keni përpara. Qëndrueshmëria do të karakterizojë këtë muaj. Gjyqëresha, do të ndiheni më të vlerësuar në ambientin tuaj profesional vetëm në gjysmën e dytë të vitit. Keni një ndjesi të çuditshme, sikur keni qenë krejt të patyrfishëm gjatë këtyre muajve të parë. Por nuk është kështu. Do t'ju jetë mundësia që këtë muaj të gjeni qetësinë tuaj shpirtërore. Mund të keni ndryshuar pozicion, kompani apo të qytet dhe më në fund të bëni gjërat që doni. Ditët më të bukura do të jenë pas datës 25, kur Merkuri do të vinë në shenjën tuaj. Mundësi të reja bashkëpunimi më të mira me kolegët apo me eprorët. Gjithçka që nuk keni arritur të siguroni profesionalisht më parë, mund të përpiqeni të arrini tani. Për sa i përket fushës së ndjenjave, jo gjithçka do të shkojë vaj. Më të nervozuar janë ata që janë në një krizë prej kohësh. Po një mirë të reflektoni dhe të analizoni marrëdhënien. Në të fundër, është më mirë t'i jepni fund. Do të përballeni me njerëz që do t'ju zhgënjejnë, pasi nuk janë ashtu si imagjinoni ju. Të lindurve në këtë shenjë u pëlqen të studiojnë sjelljet e tjerëve. Praktikisht jeni psikolog të lindur. Ditët më të tensionuara do të jenë dy javët e fundit të muajit. Data 20 do të jetë shumë vendimtare, pasi do të uleni ball për ball njëri tjetrit ose do t'i jepni fund, ose do të nisni gjithçka nga e para. Muaji i gusht është më i favorshëm për ata që duan të martohen. Korriku do të sjellë shumë stres, sidomos në raportet brenda familjes. Tensionet të mëdha me të afërmit në datën 13. Shmangni diskutimet, por ndryshe do të keni probleme shëndetësore. Ne ju këshillojmë të pretendoni më shumë për punën që bëni. Peshorja, të gjitha ata që duan të firmosin një marrëveshje apo të zgjidhin një çështje ligjore, do të arrijnë më njëherë objektivin. Tre javët e para të muajit, punët do të jenë të trazuara, por skenari do të ndryshojë shumë pas datës 23 e deri në 31. Këto do të jenë ditët më të favorshme për të arritur gjithçka. Ata që kanë vënë zbatimi për jetë të ri prej disa muajsh, do të përballen me shpenzime të mëdha. Fini një aftësi të shkëlqyer për të bindur të tjerët. Jep se ky do të jetë një muaj frytëdhënës për të gjithë ata që punojnë me shitje apo paguar me komisione. Nuk do të shijoni dot të maksimum fundjavat për shkak të lëndjes së madhe në punë. Takimet apo njërit e reja janë shumë të favorizuara. Jep se historitë e krijuara këtë muaj do të jenë shumë një të gjatë.
Historiku është më i përsosur për të martuar, për të bashkëtuar, apo dhe për të vendosur për të bërë me fëmijë. Ky do të jetë muaj i zgjedhjeve të rëndësishëm në jetë. Të gjithë ata që janë ndarë në fillim të vitit, tani duhet të mendojmë për një mundësi të re. Pasioni do të jetë i zgjat pas datës 20. Kalhanës në shenjën e peshores, çifte do të përjetojnë emocione të veçanta, sidomos ata që e lënë veten të lirë para pasionit. Akrepi, gjysma e parë e muajit, ka qenë një periudhë transformimi për të gjithë të lindurit në këtë shenjë. Ja pse tani keni ide, bashkëpunëtor dhe kontakte të reja profesionale. Tensionet e muajve të kaluar përpasoi kanë sjellë të vështirësi financiare. Përpishuni që tani të kurseni. Po filloni të ndjeni lodhje, por mos harroni se në fund fare do të shpërbleheni. Jupiteri do të futet në shenjën tuaj vetëm në muajin tetor, kështu që duhet të prisni. Datat më favorshme e muajit do të jetë data 3. Përpishni të shmangni panikun apo kritikat e tepërta ndaj personave që se meritojnë. Ndjeni të zemëruar dhe gjithë të tension e përsëritni edhe në familje. Ju jeni nga ata që përpishni të bëni ballë vetëm problemeve. Të bëni mirë që ndonjëherë të kërkoni edhe ndihmë. Megjithatë, nëse një lidhje sentimentale nuk shkon mirë, ju nuk jeni nga ata tipa që heshtni. Nuk ju mungon dëshira për të çuar në diell diçka, por duhet të tregoheni të matur. Ndoshta një ish i dashur do t'ju lëndoj krenarinë dhe zotë dini si të veproni. Do të ndiheni shumë të stresuar gjatë kësaj periudhe, sidomos në datat 23 dhe 24. Lufta juaj e vazhdueshme për të arritur një rëqenje në duhur dhe të marrë fund në gusht. Qigjetari, të gjitha idet apo iniciativet tuaja që hasën pengesën e qërëshorë, tani të kene rrugën të hapur. Periudhë shumë e favorshme nga data 6 deri në 25. Ditët e mesit të muajit dhe të jenë të shkëlqyera. Nëse keni një aktivitet privat apo doni të provoni diçka të re, brenda midisit tuaj ku punoni. Ata që presin të firmosin kontrata do të marrin gjëra pozitive. Janë të favorizuar ata që punojnë në një sektor që ka lidhje me krijimin. Ata që kohën të fundit kanë pasur shumë probleme me shefat apo që punojnë në një ambient armiqësor, do të vendosin të hedhin diçka pas krave dhe të ndryshojnë kryekëput profesion. Kurriku do të jetë një muaj i favorshëm për studentët. Hyjet janë shumë premtues në fushën e ndjenjave. Çiftet që janë të lidhur prekohësh tani mund të hedhin hapin e madh. E vetme gjë që ju pengon apo druani për të hedhur këtë hap është aspekti ekonomik. Ndërsa lidhjet e reja që janë krijuar gjatë kurrikut nuk do ta kenë shumë të gjatë, sepse janë histori të lindura me ndryshimes apo pasigurisht. Ky vit do të jetë i favorshëm vetëm për ata që kanë çështje ligjore të pazgjedhura. Ky do të jetë një muaj i qetë në aspektin psikofizik. Ditët tensionuara do të jenë ato të datës 13 dhe 4. Shfrytëzoni çdo fundjavë për të pushuar diku larg. Për ju, kura më e mirë është të rrethoni nga shumë njerëz. Birtjapi, keni ende disa çështje profesionale për të zgjidhur. Gjedhjet e Marsit janë kundër shenjës suaj këtë muaj. Është mëse normale që pas gjithçka që keni kaluar, të keni ende disa çështje ligjore të pazgjidhura apo kontrata biznesi që s'janë nënshkruar ende. Punët do të shkojnë më mirë në vjeshtë. Ja pse gjatë verës duhet të bëni kujdes me financat. Dëshira juaj për të ndryshuar është e madhe, por sigurohuni mirë në hapat që do të hidhni. Të gjitha fundjavat e këtij muaji do të karakterizohen nga debate të forta me familjarët apo me bashkëpunëtorët tuaj të ngushtë. Pas datës 24 do të merrni përgjigjet e para pozitive. Tani më dihet se të lindurit në shenjën e birtjapit kërkon gjithmonë dëshmërinë dhe sinqeritetin në një marrëdhënie sentimentale. Nëse jeni ndarë nga dikush për shkak të gënjeshtrave të shumta, tani duhet të reflektoni dhe të pyesni zemrën nëse personi është ende pjesë e saj. Madje edhe çiftet e konsoliduara nuk kanë arritur të gjejnë kohë për njëri tjetrin. Bëni çmos për të qëndruar sa më shumë bashkë dhe për të gjetur qetësinë e dikurshme. Edhe njërjet e reja nuk janë të favorizuar këtë muaj, aq më pak historitë paralele të pamenduara mirë. Java e parë e korrikut do të jetë më e vështirë. Planifikojni pushimet pas datës 25 korrik, sepse atëherë do të jetë periudha më e përshtatshme. Marsi vazhdon të ndikojë përkeq në shenjën tuaj. Jep se për disa ditë do të keni të vështirë të ruani qetësinë. Ujori, këtë muaj do të karakterizohen nga tensioni, sidomos në fushën profesionale dhe në atë të studimeve. Data 11 do të karakterizohen nga debatet të mëdha në punë,
të flasim mes kolegësh apo dhe me shefin. Studentët nuk janë shumë të favorizuar dhe shumë prej tyre do të detyrohen të përsërisin sërish provimet. Ndryshe nga muajt e kaluar, koriku do të jetë një muaj pozitiv në fushën e ndjenjave. Takime dhe njohje të reja, të cilat mund të shndërrohen në lidhje të gjata. Nëse kanë nga ata që do të vendosin të bashkëtojnë këto muaj, ju rekomandoj të ashtyni për më vonë. Jeni shumë të stresuar në punë dhe gjyku stres mund të ndëmtoj dhe raportet sentimentale. Vetëm më të fortë të të bëjmë ballë kësaj periudhe, e cila duket se do të zgjasë deri në dhjetor. Një muaj i mbushur me nervozizëm dhe shumë impenjativ. Gjithë problemet tuaja profesionale apo financiare do të ndikojnë në shëndetin tuaj. Përpiqeni të tregojeni më të qetë, të ushqeheni më mirë, mos u stërmundoni. Peshqit. Të gjithë atyre të cilët u jepet mundësia për të bërë zgjedhje profesionale, ky muaj do të jetë shumë pozitiv. Marsi, Dielli dhe Merkuri do të bashkëpunojnë dhe do të kenë një ndikim të mirë, sidomos gjatë javës së parë. Keni shumë projekte të reja, të cilat do t'i bëni realitet në vjesht. Një lajm i mirë për ata që kanë një çështje ligjore të pazgjedhur. Periudha nga data 6 deri më 25 do të jetë shumë e favorshme për përfitimet financiare. Yjet do të favorizojnë edhe studentët, të cilët mund t'u jepet mundësia të gjejnë punë më njëherë pas mbarimit të shkollës. Fusha e ndjenjave do të jetë disi e trazuar, por raportet e shëndrueshme asë do të rrezikohen. Kjo është stina e martesave, e lidhjeve të gjata apo e lexhurimit të shumë marrëdhënieve. Dashuri që do të lindë në korrik nuk janë shumë të sigurta, por gjithçka do të kuptohet në kalimin e kohës. Para se të jepni fund një marrëdhënie sentimentale, reflektoni me kujdes dhe prisni deri në vjesht, sepse atëherë është periudha e duhur për të nisur gjithçka nga e para. Këtë muaj do të jeni në formë fizike të shkëlqyer. Do të ndjeni disi të lodhur vetëm gjatë javës së fundit të muajit. Me shumë kujdes, tregoni në datën 26.